Mirë mëngjes, mirë se vini në videon time të re. There's another universe. Please make some noise. Give me a Është ora 11:30 dhe unë tani po iki të zgjedh dhe të marr bojën për shtëpi. Unë tani po ha buk, është ora 12:15, se në 12:30 vjen shoqa autiste personale me marrë. Tani do ju tregoj drekën time shqiptar. Pilaf, karota, edhe pulë, edhe serial turk, normal. Unë nuk e di akoma s'kam mbaru, do bëjmë gati. Do me thënë nuk di as qa të vesh, sepse do ikim të ajo Art Jump. Edhe nuk di qa të vesh, të duhet të vesh në i gjë kështu sportive. Do lyem, do lidh flokët prap, por është ora 12:15, 12:30 vjen këtu. Nuk jam, s'jam kurku. Është ora 12:45, unë jam gati. Nuk e kam kap në video momentin që po bëja gati se isha me vonesë. Edhe po pres shoqen tani. U pendova që nuk i lava flokët para dite, se nuk po më pëlqejnë fare. Edhe s'ka gjë, do i lajm pas ditën qoftë se kam kohë, se pastaj do iki te kursi i kërcimit, edhe të shoh a t'i laj para, po pastaj. Qa më ka kamera, nuk e di. Ciao! Ti e di se fejka jam, zemrën si dukat e kam, zemrën e kam si dukat, lumi ti ka në kingat, gjumin natës me ka i, loti po vjen pike pik, pike pik, po vjen loti, kupla se gjithë kanina, asnjë sekund si Selin. I qikrit me zemrë të madhe që tirone jo ka hane. Ka që më zbaj mendje të madhe për t'i bojë gazet po hone. Jam siguri pas si biber, jam me omen si sheqer. Jam siguri pas si biber, oh, oh, oh. Jemi lagë krejt, po erdhëm. Sti, po. Tani kemi blerë ca gjëra te Primark. Mora dhe unë një kështu concealer, concealer ka emrin korrektore. Edhe se më kishte maru. E njënte, tani do ikim te frutat që bëjnë kërtap. Io Dio. Imagjinoni, ishte e mbyllur. Që gjërë doli një punëtor që punonte aty edhe na pa, tha, kam këto dyja e basta. Edhe tani do i provojmë. Pare. No, prendine uno, vai, provalo. No, no, vai. Proviamo vaniglia? Vai. Vaniglia. Wow, guarda Eli. Boia. Buono? Buono? Fantastico. Edhe limoni, wow, sa bukur e kanë bërë. Buono. I, oh, Eli më prish, Eli më prish. Oh my God. Buono? Buonissimo Eli. Ancora mi ispira di meno. Buonissimo. Janë të dyja shumë, por shumë të mira. Ne prapë po flasim për shijen e mirë si ishin o zot. Ne, do me thënë ta shpjegoj më mirë tani. Ne erdhem se ky vend është pak larg nga ku jemi ne. Edhe erdhem, ishte e mbyllur. Edhe e tham, Kur ishim të shku, imagjino me qenë, imagjino me qenë dita e mbyllës. Inteligjenti nuk e pam. Edhe, nëse na doni më mirë, se gjithsesi hëngrëm. Edhe arritëm aty, ishte mbyllur. Për fat, do me thonë ishin të punu, të bë këto për brioshat e gjëra, të i bë gati brumin. Edhe për fat, doli një punëtor aty që ishte të punu aty. Edhe na pau, tha, "Ciao", tha. E, ciao, jeni të mbyllur kështu, edhe pastaj tha, na kanë mbet vetëm limoni edhe vanilja nga këto frutat që bëjnë kërtap. Edhe i tham, "Okej, na jep, s'ka gjë, ti provojmë." Edhe si përfundim ishin të aprovuara, se unë i kam provuar edhe në Shqipëri, ato mollen, mangon, edhe shegen, edhe atje ishin shumë të mira, edhe këto ishin shumë të mira. Bravo. So good. Bëra gati, vishëm këto. Ma, mra bluza. Jemi gati. Vai, Eli. Ci siamo? Dai, Eli, vai prima. Vado? Ah, ah no! Sì! No, no, paura. Paura, ti giuro. Tani mbaruam më shi. Ke faqa. Qa fytyrë tani si e kisha çfarë. Nejse, tani do iki te shtëpia shpejt e shpejt, bëj një dush edhe pastaj do iki te kursi i kërcimit. Është ora 6:10, nuk i lava flokët, vetëm i bëra kështu, se do i laj pastaj mas kursit, edhe tani po iki te shtëpia. Të shoh çfarë po bëhet. Lea, thuj teze. Ciao amore. Thuj teze. Lea, si tezen? Kush jam unë? Mama. Teze! Mama. Tutti aty. Guarda. Possiamo andare più veloci. Aram sam sam, aram sam sam, guli, aram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam. Karate, karate, guli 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 guli, ram sam sam. Come fa Lea? Karate, guli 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 guli, ram sam sam. Più veloce! Acceleriamo. Guli guli ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam. Është ora 7:10, unë po iki te kursi, është ora shi. Shpejt, shpejt. Unë kam fillu kurs kërcimi latinoamericano, ka 5-6 muaj që e bëj. Edhe sot se di do bëj 2 orë apo 1 orë, nuk e di. Të shoh si është gjendja. Edhe shifemi pastaj. Sepse nesër jam gjithë ditën në punë edhe nuk e di. Fillon 7:30 edhe do mbaroj në 9:30, po të shoh apo të mbaroj në orën 9, bëj një orë e gjysë, nuk e di. Të shohim. Ja, tani erdha. Edhe do iki të ndrohem, të ndrohem, të vesh takat. Jam gja e veshur. Është ora 7:22, ne po presim të mbarojnë të tjerët dhe në 7:30 fillojmë. Tada! Ta! Iku një orë, unë jam të vdek. Do bëj dhe gjysore, basta. Harrova fare për vlogun. Unë erdha në shtëpi në orën 9:40, bëra dush edhe thava flokët, hangra bukë, tani është ora 11:15. Natën e mirë. Natën e mirë.